Në ushtrinë e muslimanve, kishte vetëm 70 deve që ishin shumë pak për një ushtri prej 300 personash. Ata u hipnin me radhë deveve për nuthimin e gjatë të nxehtë të shkretëtirës. Edhe njeriu më i bukur profeti e mbante radhën njësoj si të tjerët. Herë ecte në komb e herë mbi deve. Kur i vinte radha për të ecur pejgamberit tonë të dashur, ata që i kishte pranë i thoshin: "O i dërguar i Allahut, hip ti, ecim ne në vendin tënd." "Por jo, ai jep të shumë rëndësi i drejtësisë." Ai u thoshte atyre: "Ju nuk jeni më të fuqishëm se unë në ecje. Edhe unë nuk kam më pak nevojë se ju për sevape." Duke vepruar kështu, ai e dëshmonte kuptimin e barazisë islame. Asnjëherë nuk e shikonte veten ndryshe nga të tjerët. Edhe pse ishte pejgamberi më i madh dhe më i fundit i Allahut të lartë, megjithatë nuk mburrej as pak. Ndërsa ushtria islame kishte marrë rrugën për në Bedër, për t'ia prerë rrugën karvanit të mushrikëve, një spiun e kishte lajmëruar Ebu Sufjanin që ndodhej në krye të karvanit. Ebu Sufjanin e kapi një frikë. Kjo ishte ajo së cilës i friksoi që në çastin e parë kur doli për rrugë. Menjëherë dërgoi një lajm në Mekë. Ndërkaq, drejtimin e karvanit e ndryshoi nga i Bedrit që të arrinte sa më parë në Mekë. Prej ku pastaj, duke u armatosur mirë, do t'i sulmonte muslimanët. Lajmëtari që e dërgoi Ebu Sufjanin thërriste në rrugët e Mekës. "Ndihmë! Ndihmë!" Muslimanët e sulmuan karvanin ton të tregtis dhe i morën të gjitha madhrat tuaja. "Vraponi!" Kur Mekasit i dëgjuan këto fjalë, u shqetësuan pa mas. Shumë shpejt u përgatitën për luftë. 700 deve i ushtruan dhe 100 kuaj. Gratë u binin defeve për të dhënë kuraj ushtarve. Këndonin marshe e thurnin poezi. Një ushtri armatosur dhe e madhe u nis më një herë për në Bedër. Në krye të ushtrisë qëndronte Ebu Xehli. Ky lajm për një kohë të shkurtër ju transmetua pejgamberit dhe ushtrisë së tij. Kur profeti mori vesh se mushrikët po vinin në Bedër me një ushtri të madhe, si gjithmonë, përsëri u strehua tek Allahu i lartë dhe i kërkoi ndihmë atij. Muslimanët në fakt vetëm kishin dashur t'i pengonin mushrikët që përgatiteshin për luftë. Por atyre nuk a kish marrë mendja se mushrikët do të vinin në Bedër me një ushtri tjetër kaq të madhe. U mblodhën dhe diskutuajnë gjëri gjatë për këtë gjendje që doli. Ma në fund, muslimanët, të cilët i jepnin shpirtin për pejgamberin e tyre, thanë: "O profeti Allahut, për këtë çështje, vepro si të duash ti. Ne jemi me ty. Ne betohemi në Allah, se nëse ti na prin për në det dhe zhytesh në të, edhe ne zhytemi pas teje. Dhe nuk ngel askush nga ne pas teje. Ne nuk trembemi nga armiku dhe nuk kthehemi nga lufta. Andaj, na pri me begatin e Allahut." Profeti, i cili e pa guximin e tyre, u gëzua dhe duke u dhënë kuraj u tha: "Ecni, se ndihma e Allahut është me ne." Muslimanët vazhduan drejt Bedrit me guximin për ta sfiduar botën me forcën që e kishin marrë nga besimi, sepse në krye kishin pejgamberin që nuk kishte frikë nga asgjë tjetër përveç prej Allahut. Bedri e përqafon atë. Pejgamberi i dashur dhe ushtria e tij arritën në Bedër një natë të premte. Ishin lodhur shumë. Profeti u tha atyre që kish pranë. Prampusit, që ndodhet pas kësaj kodre të vogël, shpresoi t'i marrim disa dhëna. Pastaj dërgoi atje Hazret Aliun dhe disa sahab të tjerë. Te pusi ishin disa njerëz nga mushrikët që po mbushnin ujë. Devet e tyre ishin shpërndar gjithandej. Ata po mbushnin ujë. Sahabët i kapën disa prej tyre dhe ja dërguan profetit. Pejgamberi i dashur u tha atyre: "Më jepni të dhëna për ushtrin." Njëri nga burrat u përgjigj: "Janë larg sa kjo kodra e rërës që e shihni." Pejgamberi pyeti: "Sa vet kanë atë ushtri?" "Shumë,"
tha burri. Sa mund tjetë numri i tyre? Nuk e dim, than ata. Pastaj, pejgamberi ynë i dashur u bëri edhe pyetje të tjera të ndryshme. Sa deve i presin ata në ditë për ta përballuar nevojën e ushqimit? Njëri nga burrat tha. Një ditë 9, një ditë 10 deve. E kuptova, tha pejgamberi. Ata janë mes 950 dhe 1000 personash. Muslimanëve u pëlqeu shumë se si e llogariti profeti numrin e ushtrisë me të dhënat që mori nga burrat që kishin ardhur të mbushnin ujë. Ata mund të shkonin edhe në fund të botës duke pasur në krye një komandant si ai. Muslimanët u vendosën afër pusit të ujit. Sahabët i bën pejgamberit një hije me deg hurmash, ku ai hyri bashkë me Hazretin Ebu Bekër. Disa nga sahabët bënin roje për para hijes. Lidhja e sahabëve pas pejgamberit po shtoi çdo ditë më shumë. Ndërsa Bedri po e përqafonte ngrohtë dhe qetë pejgamberin ton. Si një nën e lumtur muzgu, dal nga dal po binte. Ishte koha që secili të çlodhej. Ran herë të flinin për t'i përballuar vështërsit që i prisnin të nesërmen. Kur ishte nevoja, a ishte një baba shumë i dashur. A i bënte t'i qesh fëtyra jetimit dhe nuk lejonte të lëndoi as edhe një milingon e qal. I ledatonte kokën jetimit dhe a hapte krahët ati. A i që e meritonte, ja jepte hakun deri në qindarkën e fundit. Nuk u shqente urrëtie për askënd. Kur nuk e donte debatin dhe grindjen. Por kur nuk e falte atë që i hapte luftë fesë së tij. Ja, ky ishte një çast i tillë. Kish ardhur koha ta mbronte fen dhe kështu nga sulmi i armiqve të fesë. Ndonse ushtarët fjetën të gjithë, profeti ynë i dashur nuk fjeti as pak. Fali namaz dhe u lut deri në mëngjes në hijen që ishte bërë për të. Ju lut Allahut që t'i ndihmonte. Këto lutje dhe përgëzime zjatën deri sa zbardhi dita. Lugina e Bedrit ishte mbushur me dua. Guri dhe bari i thonin amin lutjes së pejgamberit. Ushtarët u ngritën herët në mëngjes dhe filluan përgatitjet. Të gjithë i kishin syt nga i dërguari i Allahut, ndërsa i donte që çdo punë ta bënte me rregull. E radhiti ushtrinë në mënyrë të rregullt, ashtu që për çdo grup vendosi nga një komandant. Pastaj u tha atyre: "Mos lëvizni nga vendet tuaja. Mos e filloni luftën pa dhënë shenjë unë. Mos i përdorni dhe mos i harxhoni shigjetat pa u afruar armiku." Ata filluan të prisnin me tekbire në gojë, në lutje në gojë dhe lutje në zemra. Pa kaluar shumë kohë, ushtria e mushrikëve arriti në Bedër. Mbi 1000 ushtar kalorës të armatosur ishin përballë muslimanëve. Ishin shumë të fortë, edhe me armë, edhe me numër. Pejgamberi ynë doli nga hija dhe i hodhi një sy edhe një herë ushtrisë. Çdo gjë ishte e rregullt, siç donte ai. Pastaj, Hazreti Omerin e dërgoi si ndërmjetësues te Ebu Xehli dhe i propozoi atij që të dyja ushtrit të ktheheshin pa luftuar. Por Ebu Xehli nuk e pranoi këtë gjë. Pikërisht në atë çast, njëri nga ushtria e mushrikëve e hodhi shigjetën e parë dhe e shtriu përdhej njërin nga muhaxhirët musliman, që quhej Mihxha. Ai shehid, ai ra, ai ishte shehidi i parë. Shehid do të thotë dikush që e sakrifikon jetën në rrugë të fesë. Allahu i lartë i kishte përgëzuar me xhenet shehidët. Ja, Mihxha e kisha rritur këtë grad. Pas kësaj, trimat e fortë si Hazret Aliu dhe Hazret Hamza u hodhën në luftë dhe kështu filloi përleshja. Muslimanët qëndronin në këmbë përballë mushrikëve me besimin e pafund që e ndjenin kundrejt Allahut dhe pejgamberit. Mushrikët u tmerruan kur pan se njerëzit e tyre po binin në tokë një nga një. Ebu Xehli mundoi t'u jepte kurajo. Ishin habitur se si një grusht muslimanësh i kishin sulmuar me kaq guxim dhe furi. Ata që luftonin në rrugt të Allahut ishin shumë të emocionuar.
Edhe pejgamberi ishte emocionuar shumë, nga që muslimanët po luftonin me kaq guxim para një ushtrie mushrike, më të armatosur dhe më të madhe se ata. Ai ngriti duart dhe u lut. O Zot, ata janë kompsor me komb të zhveshur, jepu atyre kafsh për të hypur. O Zot, ata janë të rritur, ushqej ata. O Zot, ata janë të varfër, pasuroi ti. Pejgamberi ynë i dashur ishte një komandant i pashoq. Ai nuk ndahej nga ushtria as edhe për një çast të vetëm. Vazhdimisht u thoshte fjalin kurajuese ushtarëve të tij. Me fjalët e tij, ushtria merrte më shumë guxim dhe i sulej pa frikë ushtrisë armike. Ushtria e madhe dhe e pajisur mirë me armatim po i sulmonte pa ndërprer muslimanët. Ajo mundohej me mishe me shpirt të shpërndante ushtrinë islame. Ndërkaq, pejgamberi qëndronte në këmbë për para tyre si një kala e pathyeshme. Sahabët, kur e shikonin atë të patrembur dhe guximtar, hidheshin edhe më shumë. Ndërsa kur shtrëngoheshin nga armiku, strehoheshin pas pejgamberit dhe merrnin forcë dhe guxim prej tij. Përleshja po vazhdonte me shumë furi. Ushtria armike kishte mbërthyer keq muslimanët. Profeti ynë u përkull në tokë dhe mori një grusht të rërë. Atë rërë që e kishte në dorë u ahodhi ushtarve armiq duke u lutur. Ju bëfshin fytyrat e zeza. O Zot, lësho frikë në zemrat e tyre, lësho dridhje në këmbët e tyre. Në atë qast, sytë ushtarve armiq filluan të djegin me dhimbje. E lan luftën dhe filluan të merren me sytë. Për një herë hovi i luftimeve ra ndjeshëm. Pejgamberi ynë vazhdimisht u jepte kurajë ushtarve. Si shpërblim për mundin e tyre, ata i përgëzonte me xhenet. Para mbrëmjes, të dyja palët ishin të lodhura. E ndaluan luftën që të çlodheshin për të vazhduar luftën më pas. Në mendjen e çdo njërit ishte ndikimi i çuditshëm që lan grimcat e imta të rërës. Muslimanët e falenderonin Allahun, duke menduar se kjo ishte një mrekulli e pejgamberit, ndërsa mushrikët nuk mund t'i besonin kurse si asaj që kishte ndodhur. Të nesërmen, lufta përsëri filloi me gjithë tmerrin e saj. Ebu Xehlit i kishte shkrepur në kokë dëshira që ta vriste pejgamberin. Sytë e tij e kërkonin vetëm atë në fushën e luftës. Ndërsa përleshja vazhdonte, ushtarët i sollën tek Ebu Xehli dyulletar. Ebu Xehli, pasi i pa nga kokat e këmbët, i pyeti: "Ku po shkoni?" Burrat than: "Po shkojmë në Medinë." "Mos gënjeni," tha Ebu Xehli. "Ju po shkoni të ndihmoni Muhamedin." "Jo," than burrat. "Ne po shkojmë në Medinë." "Shikoni," u tha Ebu Xehli. "Tani nuk ka mundësi të merrem me ju. Nëse më jepni fjalën se nuk do të shkoni ta ndihmoni Muhamedin, do t'ju lë të lirë. Në të kundërt, do t'ju vras." "E japim fjalën," than burrat. "Ne nuk do të shkojmë ta ndihmoj Muhamedin, por do të shkojmë në Medinë." Ebu Xehli atëherë u tha: "Shkoni, jeni të lirë. Por dijeni mirë se nëse nuk e mbani fjalën, nuk do t'ju lë të qetë." Burrat u larguan me njëherë. Pastaj, shumë shpejt, arritën tek pejgamberi ynë i dashur. Ja treguan nga fillimi deri në fund atë që u kishte ndodhur. Dhe pastaj than: "O i dërguar i Allahut, ne i thamë me Buxhelit se do të shkonim në Medinë, por Allahu e di që ne po vinim t'ju ndihmonim juve. Tani jemi nën urdhrin tuaj. Urdhëroni dhe ne bëjmë çfarë të mundemi." Pejgamberi ynë i dashur, i cili i dëgjoi me vëmendje ata, nuk e pëlqeu as pak këtë gjendje, sepse ai kërkonte që të mbahej fjala e dhënë. Ai nuk e donte as pak gënjeshtrën. Edhe në luftë madje ky veprim nuk ishte i bukur. Por nga ana tjetër, nuk donte t'u thyente zemrën burrave. Atyre u tha me sjellje: "Kthehuni më njëherë në Medinë." Burrat u habitën. Në kohën më të tmerrshme të luftës, kur Muhamedi alayhiselam kishte kaq nevojë për ushtar, si mund të ktheheshin pas? Pejgamberi vazhdoi të fliste:
duhet ta mbani fjalën që ua keni dhënë atyre. Burrat e kuptuan se sa i ndjeshëm ishte pejgamberi ynë në çështjen e mbajtjes së fjalës së dhënë. Ky u bë një mësim shumë i mirë për ta. Pastaj morën rrugë për t'i dërguar selam nga babai i vajzës së pejgamberit, Rukijes, e cila shtrihej e sëmur në shtrat dhe për ta çuar kështu në vend fjalën që i kishin dhënë Ebu Xehlit. Selami që erdhi nga Bedri. Në ditët kur ndodhi lufta e Bedrit, vajza e pejgamberit Rukija ishte në moshën 20 vjeçare. Deri atë ditë ajo kishte përjetuar 1001 vuajtje. Nuk ishte as pak e lehtë të ishe vajzë pejgamberi. Edhe ajo kishte marrë pjesë në vuajtjet që i kishte përjetuar babai i saj. Por ajo, për përhapjen dhe zhvillimin e fesë islame, mund të përballonte edhe më shumë vuajtje nga që kishin kaluar. Aq të fortë kishte ajo besimin e zemër. Si fillim, kishte marrë pjesë mes muslimanëve që u shpërngulën në Abisini. Më vonë, prej aty ishte shpërngulur në Medinë pranë babait të saj dhe ishte qetësuar, qoftë edhe pak. Por ishte akoma në pranverën e jetës. Ishte një vajzë e re. Megjithatë e kishte kapur një sëmundje e rënë. Ju kishin vyshkur faqet si trëndafil, ndërsa shkëlqimi i syve ishte shuar. Sëmundja po e shtohej nga dita në ditë. Burri i saj, Osmani, nuk i ndahej për asnjë çast. Pejgamberi hyn i dashur nuk kishte dashur që dhëndri të merrte pjesë në ushtri. Ai e kishte parë të arsyeshme që ai të rrinte në Medinë dhe të interesohej për gruan e tij. Hazret Osmani ishte mërzitur shumë. Në një rënë an ishte sëmundja e gruas së dashur, të cilës po i shtohej çdo ditë, ndërsa në anën tjetër ishte shqetësimi që i jepte largësia nga pejgamberi. Hazret Rukija, duke rënkuar sa herë që i hapte sytë, thoshte: "A ka lajm nga babai?" Hazreti Osmani lutej që t'i jepte asaj një përgozim, që ta gëzonte atë në shtratin e vdekjes. Por sa keq që akoma nuk kishte një lajm. Pejgamberi i cili e dinte se vajza e tij e sëmur po e priste me shpresë lajmin, më në fund i dërgoi selam asaj me burrat që i ktheu pas në Medinë. Burrat e takuan Hazretin Osman dhe ja përcollën Rukijes selamin dhe të falat nga babai. Hazreti Osman, sa e mori lajmin, vrapoi më një herë tek bashkëshortja e tij. Hazreti Rukija u gëzua shumë nga selami që mori nga babai. Kështu, i erdhi pak çerrja dhe u kthye pak ngjyra e faqeve të zbeta. Edhe syve të saj u erdhi një fije shkëlqimi. Ishte një mëngjes i ngrohtë xhumaje. Në luginën e Bedrit, atë ditë kishte rënë një shi i lehtë. Muslimanët u ngritën të çlodhur në orët e para të mëngjesit. Kishin fjetur shumë mirë. Çdo njeri ishte energjik, i shkathët dhe i fortë. Pejgamberi ynë i dashur e kishte kaluar gjithë natën duke u lutur. Edhe pse ai ishte pejgamberi i dashur i Allahut, megjithatë nuk e linte lutjen. Me shumë përgjërim i kërkonte ndihmë Allahut. Që herët në mëngjes, i vendosi përsëri ushtarët në radhët e luftës. Pastaj u kthye tek hija. Para se të fillonte lufta, ju drejtua përsëri Zotit të tij. Pejgamberi ynë i dashur i kishte ngritur duar dhe po kërkonte me këmbgulje ndihmë nga Allahu, dukej sikur kishte dalë nga vetvetja. Aq sa edhe mbulesa i kishte rrëshitur nga supet dhe i kishte rënë për tokë. Miku i tij i zemrës, Hazreti Ebubekri, vazhdimisht ishte pranë tij. Ai e mori nga tokë mbulesën dhe ja mbuloi përsëri shpatullat pejgamberit tonë të dashur dhe i tha me urtësi: "O pejgamberi i Allahut, lutja që i bëre Zotit do të plotësohet. Pa dyshim, a i do të ambaj fjallën që të ka dhënë." Deri sa pejgamberi ynë qëndron të duke u lutur për para Allahut, e kishë zënë gjumi. Pas një kohë të shkurtër u zgjua. Në fytyrën e ti të trëndafilt, tashmë kishte një busjeshje të ëmbël. A i, i tha miku të ti, Hazret Ebubekrit: "Urime, o Ebubekër, ndihma e Allahut erdhi." Syte Hazret Ebubekrit shkëlqyen nga gëzimi.
Para se të fillonte lufta, disa nga mushrikët kërkuan të pinin ujë nga pusi që ndodhej në anën e muslimanëve. Muslimanët nuk u dhan leje, nga që shqetësoheshin se mos u bonin ndonjë liksi atyre. Por pejgamberi e kishte parë këtë gjë. Me që ai zemrën e kishte plot dashuri, madje edhe kundrejt armikut nga vendi ku ndodhej thirri. Lëreni të pi, lëreni të pin. Burrat, pasi pin ujë, u kthyen prapa. Pastaj papritmas fryu një herë fort. Me këtë erë muslimanët i përshkroi një guxim dhe qetësi në zemra, ndërsa mushrikët i kaploi një shqetësim dhe frikë. Bashk me këtë erë kishë zbritur dhe ndihma e Zotit në luginën e Bedrit. Ndërkaq, në orët e para të mëngjesit filloi përleshja. Komandanti i mushrikëve i lëshoi ushtarët mbi muslimanët. Por a e linte vetëm Allahu i lartë pejgamberin, përballë një sulmi të tillë të padrejt? Katër ëngjëjt e mëdhenj, me në krye Xhebrailin, bashkë me 3000 ëngjëj të tjerë, u kishin ardhur në ndihmë muslimanëve. Ëngjëjt, duke u përzier nëpër ushtrinë islame, filluan të luftonin. Hazreti Aliu dhe Hazreti Ebu Bekri ishin më në krye të ushtrisë, ndesheshin me guxim sup më sup. Për një çast, mushrikët ranë në disfat. Sikur u kishë mbaruar forca, mira njerëz të armatosur po shkatëroheshin nga një grusht ushtarësh musliman. Në këtë çoroditje, mushrikët e pan Ebu Xehlin që ranë në tokë duke rënkuar dhe nuk u ngrit më nga i vend. Ai kishte vdekur. Mushrikët kishin humbur kryetarin e tyre. Kështu i kapi paniku. Mes frikës dhe hutimit, i lan armët dhe filluan t'ja mbathnin. Në luginën e Bedrit kishin ngelur shumë mushrik të plagosur, por edhe plot kafsh dhe armë. Lutja e pejgamberit ishte pranuar. Ndihma e Allahut kishte arritur. Muslimanët dolën fitimtar. Pas betejës, disa nga sahabët u kishin lidhur duart robërve që të mos iknin. Robërit rënkonin nga dhimbjet. Pejgamberi ynë e kishte zemrën plot me mirësi dhe dashuri dhe u thiri sahabëve: zidhini të gjithë robërit! Edhe nëse ishin robër, ata ishin njerëz dhe me to duhet u silleshin njerëzisht. Ushtria e muslimanëve prej 300 vetash e kishën poshtur ushtrinë mushrike prej 1000 ushtarësh. Aq më tepër që ja kishë zënë edhe 70 robër. Kjo nuk ishte asgjë tjetër përveç se mirësi e Allahut. Derisa dielli i kindis që shkëlqente mbi kodrat ranore të Bedrit dhe po rrëshiste pas horizontit në luginë, nuk kishë ngelur asnjë nga muslimanët. Me ndihmën e Allahut në Bedër i shpërjetuar një ditë e madhe. Ky sukses do të kujtohej gojë më gojë, me lumturi dhe gjatë qindra viteve më vonë.